Të nderuar shikues, përshëndetje. Kam kënaqësinë që sonte po takohemi në një format tjetër, si rrjedhoje një projekti i cili është në bashkëpunim mes Forumit ZFD, Televizionit Festina dhe Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës. Sonte në këtë bisedë kam kënaqësinë që kam të ftuar gazetaren Serbeze Haxhiaj, e cila ka një përvojë të gjatë në raportimin për viktimat e luftës. Pikrisht kjo është edhe tema të cilën do ta diskutojmë sonte së bashku. Përndire shlire i sa shkënësi, t'jem pjesë e këti videokasti. Ju keni një përvoj të gjatë, e përmenda edhe në fillim të bisedës, një përvoj të gjatë në raportim për viktimat e luftës edhe gratë e dhunuara. Si kujtani kështu fillimin e raportimit, sidomos në periudhën kur ka përfunduar lufta? Në fakt, unë jam gazetare gjeneratës luftës, kur kam fillu punën si gazetare veç ka qenë luftë. Në atë kohë, qështja të unimi të raportohi vetëm si një prej mizurive të kryme në Kosovë nga forcat serbe. Dhe, por ishte ajo kohë kur fillum të shojmë raportimet e parat, gjërat e prekshme të raportimi mbi dhunën seksuale, të fillimisht të medjave të huja, pastaj edhe të organizatave tjera që hulumtonin krimet e luftës të kryera në Kosovë. Kryesisht raportimet e para vinin nga kampet e refugjatëve, atje ku mjekët po ofronin ndihmë të plagosur dhe viktimave tjera, sepse shumë prej tyre kërkonin ndihmë shpeshar pa e zbulu arsyen e vërtet pa e zbulu edhe dhunimi si një prej krimeve të kryra ndaj tyre. Pasaj edhe periudhe e pas luftës kur fillum të shojmë raportet e para prap të medjave ndërkombëtare për dhunimet, rrëfimet e grave, dhe ishte pjesa maj ndishme, ndoshta ishte pjesa maj pranushme në cilën po balovaqoj shushia kosovare a fmijit e lindur prej dhunimi. Unë më pajme në gazeta The Guardian, kur publikoj fmijin e parë që ishte mbyt nga ema në spitalin e Prishtinës, me njëherë pas publikimi, dhe vetën gruja viktime dhunës seksuale, nga frika se zbuloj, ajo e kështë mbytur poshtin e sajtë, dhe pas ta ishte arrësut. Dhe më kujtohet spitali Prishtinës në të ko, po tërgën një komunikat në media, që më hante se nuk ka fëmi të lindur për dhunimit, sepse ishte në përgjësi një kulturë, jo vetëm raportimit në media, por në përgjësi shëshisë kosovarët të mos pranimit kësaj. Tashma 24 vite pas gjona shumë ka ndryshuar, por mbajme në raportimet tona pasu, se s'ju që s'kishte raportimi, kishte aty tek tok, por që kishte shumë kujdes, se vëmë përgjësi ishte një kulturë përgjëshme e mohimit, e mos pranimit, se pjesë e mizurive të kryme në Kosovja në dhunimet dhe në fakt për mu ka qenë gabimi maj madhë, jo vetëm i medjave, por shoqërisë civile, institucioneve të Kosovës, sepse qështë në fillojmë ka mund tjetë një qasim më ndryshën dhe viktimave, duke fillu nga përgaditja opinionit publik familjeve për këtë kategorit krimit krymë në Kosovë, dhe po përpishin të shuësh në zonat, shlirisa, dhe me thonë, jo vetëm në media, por në përgjësi kishte një loj tendencë me thonë që, okej, ka qëtë një luftë shqiptare, po glorifikohesh një luftëtarët, dhe po e për shumë fakt në fakt hapsirë viktimave. Unë mbaj mena jo euforia e kur njëzit po përpishin të rimkom përshin plot familje praktisnin, plot pura praktisnin gratë përshka të dhënimit dhe duke pasë fërit një kjo stigmatizim dhe kjo kultura përgjithshme, mediat në përgjithsi po indimani një farmyre indirekt kësaj tendenci, kësaj përpjekje për të, sëpse konsideroj si diçka e torshme, sëpse shëshin Kosovare ka godit në themel të nderit morali që ishte kret gabim. Dhe për një kohë që atë vazhdoj kjo loj, kishte rëfime të këtok, viktimat anonime, po përpeshën në zjernin dritë, por ajo ishte koha maj keqe kur mediat në ndimun indirekt në paka shumë heshtjen e tyre. Në një kohë po përbalëshin në një shoshi patriarkale me familje që nuk pranonin
shumë të dhe kohës ato që i ka ndodhë viktimave dhe gjithashtu mediat pandemonin. Tek von, vitet e ma vandëshme, gati një dekad pas, filloj një rizgjimi edhe një loj pranimi më i madhë politik në statusin e tyre edhe i medjave, por në përgjithësi majme një rast tjetër Asoshitet Pres, kur e ekspozoj fëmijën e parë të lindur për dhunimin në spitalin e Prizrenit. Aty ishte qytetërisht një gazetare serbe që kishte arritë të gjej një foshnjë të lindur për dhunimin, ama kishte praktikuar, kishte lënë dhe pediatria po e ekspozonte para kamerës dhe po thoshte ky fëmijë duhet dërgohet jashtë sepse ky kurs do ta pranoj. Që ishte shumë gabim, ishte një mesazh shumë i gabueshëm edhe në atë kohë sepse po dërgonte një sinjal që heshtni gjitha ta boni që shumë grot heshtnin dhe të përpishin të pshin, ato dhe ashtu ishin në frikën e stigmes të tërprimit e presionit familjar dhe presionit jashtëm dhe kjo ndikon të edhe më shumë. Dhe përten, ekspozimin më kujtuat 20 vite gati, pas në vitin 2019, kontaktoj këtë doktoresh dhe për dalim prej Asoshitet Presit dhe kronikës që kështë e folë në atë ku haptash, tani e më hante dhe nuk do në të bili-bili më kërsnante që nëse publikaj, me së rrasi ishte publik, dhe doja ishte publik e një mediumi ashtë prestigjës, si që është Asoshitet Pres. Por shihet një tendencë se qëfar ka ndonë atë ku, dhe me thënë edhe mjekët, edhe shushnija në Kosovarët, ishin direkt ose indirekt pjesë saj heshtjes përgjithshme. Dhe ma vonë kam hulumtu edhe këtë rast në Prizrenë, se çfarë ka ndodhur me fëmi. Ajo gjatë hulumtimit si kërësore ka qenë një përvojë e veçante e imi a rasteve, sidomos pas luftës, fëmive të lindur prej dhunimit. Rastin Prizrenë ishte rast që ishte birësu në mënyrë shumë profesionale nga zyrtarët unë mikut në atë kohë, për që fatkesisht mi janë në moshën 7 vjeqare, vajza, kishte vdek në Itali në një aksident. Masane ishte rastet e Prishtinës që përmenda ma herët që mbytin foshtet, kam pas kërështin me pa 20 vjetë se qëfar ka ndodhë me këtë nanë që ishte përgos në atë kohë, ishte një vajze e rej që ishte viktime dhunës në pjesën e Podujevës, dhe doja me pasës qështë ka rindërtu jetën e saj kjo gru viktime dhunës që është shty, dhe me thënë, një farë mënyre për gjeni saj emosionale jo të mirë në atë kohë dhe për presionit, mungesis informacionit, mungesis përkrajës që kam bytë foshnjën dhe ka qenë një përvojë jashtë zakonë që me imja në vitin 2019 ku po kjo gru nuk ishte rrimë kam pas pak ishte dhe në gjeni saj emosionale duke që ishte përkesute ka qenë një për përvojave të mja matë ronda që ajo më thotë që nëse mune përmend publik dikun do të bëjë vetvrasje dhe për një kod gjatë ka pas friken që mos indirekt veç takimi me të mos po e përkeson gjendje nësoj dhe po fatmirësisht nuk ka ndodhe ajo, por që ka qeni përvoj ime shpesherët përtej regullave të profesionale, përtej kodit etikës, në gjona që vetëm gjatë punës në teren me viktimat e dhunës seksuale, një gazetar mund balaquat me to. Por nëse flasim për kulturën e raportimit në Kosovë në media, mund themi që nuk është që i ka ndimu shumë në të pak të në dekadën e parë luftës të stigmës edhe rimkombjes ty në shpirtnore edhe rimkombjes tyre emocionale, ekonomike, fuqizimi tyre. Tek ma vonë, mendoj se gjithë ajo presion shoshrore, ajo ploj që ka rabi shoshnin kosovare, po sa qërësht mbi këto gra që më përdojrë si armë ljuftën në Kosovë, ka ndiku që pasuf të shumë pak për ty në të raportojnë. Nëse marim parasysh rastet që ndëpënu në atë kohë prokurin e misionit të kubas prokurorve, është një kontingent shumë i vogël, sëpse po t'ishtë të punu më shumë edhe mediat edhe shushria në përgjësi politika, si ku t'ishtë një angazhu më shumë, ne do të këshën pas shumë më shumë dhe dëndësime. Ta shplasim për mira, për shifra që ne nuk dim nëse janë në vërtit këto shifra po jo, por e vërtit anë që ka mira, ndoshta do t'ishtë një situatë
pak më mirë se tash, nëse marim krahasimet me vendet e tjera, si do mos Bosnjën, saj përket raportimit, ne shohim disa përparësi të Kosovës, por shohim edhe plot mangësi, sepse për dallim prej Kosovës, për shembull, kemi viktima që kanë dalë, kanë folë hapur, fëmijët e lindur prej dhunimi kanë dalë hapur dhe kanë sfidu narrativat rreth këtyre, por në Kosovë jo, në Kosovë kemi shumë pak gra që kanë dalë kanë folë publikisht dhe endë është ai numër shumë i pak i tyre. Ajo që shohim në vitet e fundit o ka një mobilizim atë për të politikës edhe të institucioneve, por sa i përket medjave, mendoj që raportimi është ende i mag. Ne nuk kemi nevojë të dëgjojmë rrëfime të tilla se qysh ka hyrë dikush në dhomë, në shpe, qysh ka ndodhur akti i dhunimit. Sepse, Secili rast është mizor në vetë vetë, dhe nuk na interesojnë të dimë detaje se që shka ndodhë. Ajo që na duhet është të shojmë gra që flasin hapën, që dhe nëncojnë, që nuk e shojnë vetën si viktima, por ma tepër si të mbjetume, që e kanë të i kalu dhe që dalin nga jo errësira ku kanë qenë me vitje, sepse ajo që thash më herët është sikur një lloj batanie që u hidhet për mi dhe linin aty. Shpeshherë debati, përpjekjet janë bërë diku tjetër, kurse ato kanë qenë një kënd atje. Dhe media ka pas rolin e vet, direkt ose indirekt. Mendoj që në vitet e fundit ka ndryshu pak kultura e raportimit, por që në përgjithësi, kemi një proces që po vazhdojnë ende të verifikimi statusit, se gjithashtu nuk ka qenë shumë ndihmus për plëtë grasë, sepse komisioni ka qenë shpeshare rigoros, edhe mediat kanë raportu shpeshare vetëm në shifra, pa unë dalë se qysh në fakt po balafaquen ato me këtë loj procesi verifikimi, por që në përgjësi ka pasur shumë pak hullumtim. Në mediat kosovare kanë qenë ma pak të fokusume në hullumtim, të gjendjes, stigmes, pasojave, traumës tyre, ndikimit në përgjithshëm në gjenerata, se sa thjesht rrëfimet thjeshta të akteve të dhunimit që kanë ndodhur kudo në për Kosovë. E përmendët edhe ju gjatë bisedës që ka pasur tendencë të fshihen këto raste dhe të mos lejohet raportimi. Ku ka qenë sfida më konkrete në raportim të këtyre rasteve? Në fakt, më bëj mend në vitet e para, rrëfimet zgjallin interes. Do të thonë qoftë edhe anonime, se si ka ndodhur sepse ishin të pakta. Shumë gra pranonin me folë, sepse nga frika daljes, nga edhe kishtë shumë pak organizohet a gjonat që mërnin pak a shumë që ato tek ma vonë, kur filloj të ketë një shtetje politike ma shumë, ato edhe organizohet atë fillun të hapën i ma ti për të të luftoj, por masënë që ka qenë një gjojë interesante e raportimit në media të këtyre, shpesh është fokusu tek viktimat e një etniteti. Shpesh është në kemi pas që kanë qenë plët gra të pakicave tjera, së do mësë rome, që shpesh është kanë qenë viktimat dyfesht, të dhunimin cilave nuk u jëndonë hapsirë. Dëmë të nga qenë një loj, prap një loj tendense e raportimit një etnik, kur vje puna të kë raportimi për viktimat. Në përgjësi, qështja raportimit është fokusu ma tipër në rrëfimet e tyre, se si ka ndodhë, ku ka ndodhë, cili ka qenë ambientit, tortura, vrasit, familjore, që paka shumë i ka në gjosh për shërë njona tjetëve. Sëpse në momentin kur intervjuon një viktim në mënyrë anonime, dhe fokusu është vështë në gjarën që shka ndodhë, ato shpesherin i në gjasoj një anë tjetërët, sëpse taktika e ushtrisë dhe policisë sërbe ka qenë paka shumë e njejtë. Ato janë dhunu në qendra në dalim, në shpi private, ma pak në qendrat e ose bazat e ushtrisë ose të policisë. Dhe përten ka qenë paka shumë një skenari njejtë, sëpse dhunimi nuk është bo ad hoc. Ka qenë pjesë e planit, pjesë për ta shkatëru, për ta godit populatën në Kosovarë, jo vëtëm për ta dëmtu në aspektin
jetësor, por edhe për detyrues shprëngulljen dhe spasërimin etnik, do të thonë ka qenë një skenari i përgatitur që është kryer në plotni dhe gjitha ato viktima e do të janë pjesë një armë të luftës që është përdorur në mënyrë aty. Ajo që ka në mediat kosovare shpesh herë kanë shumë me bodë, do të thonë ka qenë pjesa e hulumtimit. Pjesa e hulumtimit për pasojat që kanë pas viktimat, për ato se çka po me çka po përballen, me nevojat që kanë, me sepse shumë viktima në pas luftës kanë kryer vrasje si pasojë mungesës së përkrahjes së familjes, mungesës së përkrahjes shëndetësore, mungesës së përkrahjes në ofrimit mirëfill, ndihmës psikosociale. Edhe do të thënë shumë prej tyre kanë shku pa pasur një dorë që i ndihma. Tek vonë ka ardhë ndihma. Ju e dini mirë që në fillim ka pasur një rezistencë në parlament për t'i njoftë si viktima për t'i përfshin në ligjin për viktimat, në ligjin që rregullon statusin e dëshmorëve, veteranëve, invalidëve të luftës. Do të thonë, ato tash nëse shohim, nëse lëshohet, kur lëshohet një status, ajo konsiderohet si viktimë civile, por nuk identifikohen vetë si viktimë e dhunimit. Por nuk stigma vazhdojnë akoma dhe në aspektin zyrtar, institucional, dhe me thënë sepse ato vetë nuk janë gatshme për të pranun që zyrtarisht të tjenë viktimat të dhunës seksuale. Pavarësisht që kalojnë në një proces gjatë gjatë verifikimit. Pikrisht në për këtë periudhën kur po flasim të pas luftës në fakt, sa ka pasur gazetarët që kanë qenë mjaftueshëm të përgatitur profesionalisht për raportim kaq të ndjeshëm të kësaj teme që e përmendët edhe ju që nuk është se është lejuar dhe është ka qenë e mundur në fakt të bëhet raportimi korrekt ashtu siç kërkohet sipas rregullave të gazetarisë, sigurisht edhe duke mbrojtur anën e viktimave në fakt. Shpeshere raportimet kanë qenë dëmshme, do të shpjegoj sepse kanë qenë dëmshme, sepse shpeshere viktima vo është në zirë identiteti dhe identiteti nuk është vetëm emri i mbi emri, është pamja jo në rrethonat që shpjegojnë në vendi ku ka ndodhur, dhe më dhe një sër elementës që mund të ndikojnë në zbulimin e viktimës përfshi edhe zonin. Ma të nejë që ka është karakteristike gjatë raportimit, viktimat kur flasin për një media, qoftë edhe në mënyrë anonime, qoftë edhe në me zonin kur prishet, ato kanë përshtypin që po njëhen. Pavarësisht e përshamo publiku mund të mësë mështë di kush është ajo. Por ato prapë mendojnë që përshërë kam dëgju rëfimet e tyren që thëtë qësh e ka qitë gazetari ose gazetaria kreto marvesh që jo mënë. Edhe në fakt, nuk është gjithmonë ka qenë ashtu, por ka pasur rast e disa prej medjave në Kosovë që u janë pa dorët ose janë identifiku prej venit, dhe dhomës ku ka qenë shpis, ose në gjare se qësh është shpiku, dhe mëllën kanë qenë një vargë rëthonash që mediat kanë ndiku që, ose për shumëll ka pas një rast kur njona prej viktimave ka qenë nana me tri vajzat e dhunume dhe vajzat e vogër ka qenë vesh 11 vjeç. Dhe kur ka fol nana ta shbo njone prej televizioneve kryesore në Kosovë, vajza masi ka qenë e fejume, burri, familja burrit e ka njoft për mes medjas dhe e ka në braktis. Mëni me imaginu një situatë tjilë në vitin 2017, në të në gjëvonë dhe prap një generatë e re nuk është përgadit që ka pas viktimat dhunës dhe që nuk kanë qenë gatë shumë me u balafashutë, dhe kanë qenë dhe efekti indirekt i medjave që shpesherë, kanë diku që të përkesohet situatë e viktimave. Dhe me të në mediat ju shdo herë kanë pas një rol pozitiv saj përket luftës në stigmës edhe një farmyre rimkambje së viktimave. Në përgjësi dhe betonë ka pas plët të raste kur raportimi ka pas efekt negativ. Qka ka ndodhur me këto gra pas raportime? Si ka ndikur raportime të këto viktima? Ku që përveç që jetë aty në është bo ma e pështirë,
brena rejtët, ku kanë qenë brena familjeve. Plot për tyre kanë hesh dorë, ose nuk kanë apliku për statusin e viktimës dhunës seksuale, sepse kanë pas frikë se mos po identifikohen. Nuk kanë dashë që, sepse edhe njohja statusit, edhe kjo beneficioni prej 200 eurove që e marrin ka arti për vonë, dhe shumë prej tyre ka shku jashtë vendin, shumë prej tyre jënë përpik me rindërtu jetën tyru se me lonë mbrapa të kalumen, dhe kjo i ka bo që ato të mos aplikojnë për status. Nëse ju shpeshere shini e ndëgjani që ka mira ose shifrën prej 20.000 që është përdor edhe nivel institucional prej krajeve të shtetit, por nëse shohim është një numër shumë i vogël i atyre që kanë apliku, sepse ka arti për vonë. Vetëm media ka qenë pjesë e kësaj këti veprimin përgjithësi kësaj sjellje shoqërore në raport me viktimit. Për shembull, nëse marrim vende të tjera, edhe si Ruanda ose vende të tjera, ne shohim që viktimat, pavarësisht që kanë jetu në vende të izolume, të varfra, ato kanë folë më hapës, kanë ekspozu dhe fëmijët e tyre, dhe me thonë mas një kohë prapë se qush është rritë ajo gjenerat dhe qush është përballë me stigmen, sepse kudo ato përballën me stigmen. Edhe në vende tjera ne kemi tek tash, për shembull, viktimat të rastin e Japonisë me Korenë e Jugut që kanë vendosë me i dhonë reparacionet për viktimat e dhunës seksuale, por tashma sa kohë është veç një numër i vogël i viktimave që mund t'i marrin ato dhe në moshë shumë të shtyme, sepse gjithkund është kjo stigma dhe tërprimi që një viktima që i bënd të mos ekspozohen, edhe në përgjithësi edhe në përvoja me luftrat e tjera të regon, edhe tash me luftën Ukrainë, por përdalim prej Kosovës, unë e shoh që në mediat në Ukrainë kanë qenë shumë të kujdesshme dhe shumë, nëse mund të them ashtu, ma vigjilente në raportimin e këtyre rasteve për dallim prej Kosovës ose shoqërisë sonë përgjithësi që nuk ka qenë aq e gatshme për të ballafaquar me këtë kapitull shumë të vështirë të luftës Kosovës. Gjatë raportimi, sigurisht ju në të gjitha rastet ka pas raportime korrekte, sigurisht ka pas edhe ato që ka ndikuar negativisht te këto viktima. A kujtoni ndonjë rast të këtyre raportimeve që doja kishte vlejt të ndani sonte me shikueset? Për shembull, nuk që ato është përmend me emra as mediat dhe as gazetarë, por më kujtuat kryedaktori një televizioni nacional, ose një prej televizioneve kryesore këtu, kur bën një editorial dhe masi kishte taku disa gratë dhënume si pjesë e një organizimi që kishte bëj presidentja, dhe ai thot që e shikova me kujdes këtë viktime, me emën bjemën dhe thëmë që ka pas ajo atraktive për me qenë viktime dhunimit ose me josh paramilitarët që për të dhunu. Më dhënë, ka qenë njona prej elementeve, kësha me thonë, matë papranushme për publikun edhe për trajtimin e viktimave në atë njërë që të dhënë të ushme qenë e pashmë ose e bukur fizikisht që me i tërheqve ose me qenë target për të dhunim. Që është kjo së është të vërtetë, sepse ne kemi parasysh që bëhet fjallë për një skenar të përdorimit të armë, të dhunimit si armë lufte. Dhe ka pasë edhe rastet të tjera, kur thashtë që kanë zbulu identitetin e viktimave, kanë bo viktimat që dhe me thënë të të kurë në ma tepër, në atë botën e tynë dhe mësë të flasë, mësë mësë pranojnë mediat, ose rastës si stash maheret, rasti i viktimës ku vajza praktisët nga i fejumi përshkak se nëna ka rëfy se është të pëllume, dhe pse ka rëfy në njëra anonime, media nuk ka qana që kujdeshme. Du të thëmë që në këtë dinamiken e raportimit, kur flasim për raportimit jo profesional, ose raportimit që kanë pas një efekt zingjirë për të keqë, nuk kanë qenë që ka qenë qëllëmshme. Dhe më thënë, shpeshare në mënyrë
pavedishme ose të ka ndodhur këto dome, do të thënë domet kolaterale në rastet e këtyne. Por në përgjithësi, sa i përket raportimeve pozitive, ka pas shumë që kanë gjallë. Mund kujtohet një rast kur në 2017 në kishim publikuar një rast një historie para se të fillonte procesi i identifikimit edhe dhënies statusit verifikimit të dhënies statusit të viktimave dhe më kujtohet ne përfshim disa viktima në si përfshim edhe një viktim që ka lindë fëmijë prej dhunimi dhe më kujtohet disa gra biznesmene lajmërohen në redaksi dhe donë me undimu viktimave financiarisht me ofru punë. Dhe në kam pasë dhe raste kur raportimet kanë gjallë një loj bashkëndjenje të grave tjera dhe një loj thirje për mobilizim për ndim tyre. Por jo çdo herë raportimet kanë qenë me efekt zinxhirë që pozitiv në përkraje të viktimave. Shpeshere unë shoqë që organizatat që trajtojnë aty shpeshere janë të pakujdesshme në atë lloj ndërmjetësimi që kryen mes medjave dhe tyre, sepse shpeshherë mediat i kontaktojnë viktimat përmes organizatave. Dhe ato shpeshherë shërbejnë si një lloj tutori, si një lloj personi përgjegjës për ta. Kjo nuk është e keqe në shumë të në rasëve, por nuk do t'i trajtojmë ato si një farë mënyrë, si një lloj mundësie jona që kur ne duhem t'i ekspozojmë, ose kur jo. Është e vërtet që ato ma te për ju besojnë qendrave, ose personelit qendrave sa tjera. Por shpesher kemi pa rastet të neglizhimit qendrave. Personalisht, kësha dhash me theksu një grua Rome, cila ishte viktime dyfesht, por që ishte dhe gjithashtu gruja parë që kështë dhe shmu në Beograd, hapur për dhunim. Dhe kjo grua ka vdik në mirim, pa arrit me marë statusin e viktimës dhunës seksuale. Para ishte zbulu identiteti saj nga një media lokale, pastaj organizatat cilën ajo kështë e kërku ndimën për aplikim, nuk është i kështë e kushtu me kujdes me ko. Dhe si rezultat, kjo grua kështë e vdekë. Në gjemi që ma vonë, kjo grua post-mortem është dekoru nga presidenti e vendit, por që një farë mënyre njohja saj ka ardhë vonë. Familja saj mund të kënë një loj satisfakcioni shpirtror dhe kërimin, por ata e din që ajo ka vdekë nërthire në vujtje saj në pa pasër mundësi të marë statusin e viktimës në seksualit. Dhe më në këto raste janë atë shumë, dhe në ka shumë vend dhe apsirë për të hulumtu dhe për të përmisu. Situatën të mediat ka një rol gjithësi qënësor në përmisimin. Është një vërtet gjithashtu që ka kalu shumë kohë dhe ma zitha se kohë është pështirë për t'i tërheq nga ai kondi që të maherat ku kanë bitë për t'i tërheq nga marginat. A ka pasur ndëshkime për këta gazetarë që kanë bërë këto shkelje? Fakt jo, nuk ka pasur ndëshkime, sepse viktimat nuk kanë denoncu raste, dhe me thënë, është metë në ndërgjegjën e tyre etike këto rastet e raportimin, po janë evidentu si rastet që kanë shkaktu dame, që kanë përkesu, e kanë bërë matë fështirë jetën e tyre, dhe ashtu të fështirë. Por ajo që kemi po është që shpeshare mediat e huja kanë arritë të kontribuojnë gjithashtu në sensibilizimin ndërkombëtar për krimet e luftës në Kosovë, për viktimat, duke u dhënë shumë hapësirë. Dhe kjo ka qenë njëna prej kapitujve të nështa më të mirë që ju ka ndodhë kësaj kategorisë viktimave, sëpse ma në fondë më të nështë. Ne dim që kjo ka shumë pak raste që dënimit jënë vetëm tre persona në gjukatën ishtë tribunalin e haket tribunalin penal për ishtë Jugoslavin që jënë dënu për dhunim, por qëllitresht dhunimi është pranu si armë luptë që është kry, por nuk është dënimi për rastet. Dhe rastet tila
lumtimit, këtu mejtet Kosovës kanë kushtu më pak rëndësin. Për gjësi hulumtus, hulumtimi dhe dokumentimi krimeve të luftës Kosovë është njënën prej problemeve më të mëdha që po balafaqohet shoqënia kosovare, sepse për një kohë gjatë, jo vetëm krimet e dhunimit seksual, por dhe krimet e tjera nuk është hulumtu dhe nuk është dokumentu. Ju e dini që Instituti për hulumtimin e krimeve është themeluar, pastaj mungesa e stafit në seriozitetin institucional u mbyll, tash vitit e fundit është iniciuar papri themelimi i tij, por në fakt ka kaluar shumë kohë pa dhe do, ka pas domet të pariparushme, kur vjen puna te kulumtimi dhe dokumentimi i krimeve të luftës se sidomos dhunës seksuale në Kosovë. Dhe media gjithashtu kanë qenë pjesë kësaj këtij lloj dështimi shoqëror, kisha me thonë, në përgjithësi. Sigurisht se këtu gabime dhe këtu shkelje të gazetarëve nuk janë bërë qëllimshëm. Ndoshta ka rrjedh si mungese jo përgatitjes profesionale, po edhe përvojës ndryshme, sepse ka qenë diçka që janë përballë për herë të parë dhe sigurisht se nuk është nuk ka qenë përgatitja profesionale në mënyrën e duhur. A ka pas trajnime që janë realizuar ndër vite, ndoshta edhe prej organizatave edhe prej gazetarëve të cilët kanë qenë më me përvoj për gazetarë deri në fakt. Pa dashur të kritikoj katedrat e gazetarisë ose mediat në përgjithësi, thashë nuk ka pas shumë, jo vetëm ndaj, sepse media serioze zakonisht e kanë një lloj kodi që nuk është kod etik, por që është një lloj udhëzuesi për mediat se si t'ju qasin viktimave. Në qëfar rëthona është t'ju qasin viktima dhe kjo në përgjësi ju ka mungu redakcive për një kod gjatë. Dhe po, kjo është, sepse si duhet qasësh viktime, qështë duhet me trajtu viktime, qështë duhet intervisohet ajo viktim, që ka guzojmë të përfshim në të, është viktime e vedishme për pasojat e mëtejshme që mund tjenë, sëpse nëse viktima nuk do tjetë e vedishme, gazetare duhet këtë parasysh se qëka të përfshiju, se jo si të shasës. Sidomos disa prej aspekteve më të ndihshme që në fakt mediat nuk i kam pas parasysh. Unë shpeshër kam pa njëna prej gjonave që rëptësisht ndalohet është që viktima nëse vreje që ajo nuk është stabile emocionalisht në aspektin psikologik, ajo nuk guxon të intervistohet. Dhe edhe shpeshër edhe këto raste kanë përfshi media që nuk guxon. Dhe me thënë, në përgjësi shkeljit ka ndohë për shkakt mungesës përvojës, mungesës përgatitjes gazetarëve të ri, edhe një loj përgatitjes në teori prej fakulteteve, por edhe prej media, sepse ka qenë një lloj teme tabu. Krimet e luftës në përgjithësi në Kosovë kanë qenë temë tabu. Edhe kur është raportu për krimet e luftës, është raportu në aspektin etnik, dhe me thonë që kanë ekspozu krimet e kryme prej forcave serbe, por që në përgjithësi narracioni ka qenë shpeshherë i një anëshëm. Në mëndën ka qenë një lloj tendenzë për një lloj patriotizmi, por që në fakt, patriotizmi më i madh i gazetarëve është raportimi profesional. Edhe sot nuk është se raportuhet shumë për këto viktima, ku qëndron problemi, për te mungesa e profesionalizmit, apo përvojës, apo se nuk është fokus e pikrish të këto tema? Sëpse më përgjësi është kriju një loj narrativi një anëshëm, se i përket krimeve të luftës, balafaqimit me të kalum, drejtësin transicionale. Unë thash ma herët që akoma kategoria kryesore viktimave që është kuptohet dhe shumica është shumica popullësisë shqiptare, shumica viktimave janë shqiptare, por ka dhe viktima të tjera. Dhe me thënë, edhe krimet e luftës gjithmonë ka një tendencë, sepse kjo është në përgjithësim një realitet i medjave gjithkohë në prej shvendet Jugoslavisë që kanë kaluar në për luftra që njohen vetëm kriminal të anës tjetër. Dhe dhe vetën kylloj narracionin i anëshëm që thash, dhe kylloj patriotizmi i për cjell, nëse ju keni pa për shumë kur ka dënime për tribunalit të Hagës të akuzumëve për krime luftën në Kroatijus, në Bosnjus, në Sërbi,
ka një tendencë për të minimizu rolin e tyre ose për të minimizu krimet e tyre në tyre në përgjësi. Kjo është edhe në Kosovë, dhe me thënë Kosova nuk bën për e ashtem këtë punat të ke e viktimat e dhune seksuale janë gjithashto pjesë e këti. Ju e dini që për shumë dhe ka pas viktimat dhune seksuale edhe mas qeshorit 99, por që nuk janë pjesë e ligjit ose që nuk janë pjesë, nuk kanë drejt për status. Kjo është paka shumë ajo që fërëm kur gjë puna të raportimi është shpesher një etnik edhe një anësho. Sot pas 24 viteve të përfundimit të luftës, a duhet ketë vazhduhe shumë trajnime për gazetarët e rinë në mënyrë që t'jenë të përgaditur për të folur rreth këtyre temave, sigurisht edhe për të raportuar, kur dihet që këto raste nuk është se janë trajtuar ashtu siç do duhej? Gjithsesi, sepse tashmë në treg në shumicën e kemi një gjeneratë të re që nuk e ka përjetuar luftën, një gjeneratë të re që vjen dhe raportan një kohë Kosova balafaqohet fuqishëm me të kalurën në saj. Nëse shohim dialogën me Serbinë, çështja e reparacioneve për viktimave, sigurisht për viktimat e dhunës seksuale dhe viktimave tjera, duhet jetë patjetër pjesë e një marrëveshje finale ose për normalizim marrëveshje ndryshe nuk mund të balafaqohet me të kalurën. Por që gjithësi gjenerata e reja dhe si dhe mas të media duhet kënë kujtës që gjenerata e reja ta përgaditin, sëpse është një gjenerat që nuk e ka përjetu drejt për drejt luftën, por që balafaqohet me të kalurën, me gjithëshka që ndërlidhët me luftën. Dhe në ju e sheni gjithëshka qështjen e raportimi fri komunave veri, por e qështjen e statusit të Kosovës njëve të ndërkomtare, sfidat që ka Kosova me subjektivitetin e saj ndërkomtare, gjitha jonë qështjes që ndërlidhen me të kaluarën e saj, me pavarësin, me raportet me Serbinë. Pra ndaj këtë gjeneratë e rej, du të kemi kujdes me gjeneratën e rej që ta ju vëtëm të trajnuar, të mësojnë të balafaqohet, por të balafaqohet në mënyrë reale, pa nuancat të patriotizmit ose të nacionalizmit. Shumë e rëndësishë gjenerata e reje gazetarve të t'i shojgjohen atë ashtu qysh janë. Zonja Gjia, ishte shumë knatësi që sënë të ishit me ne, dhe njerë duat ju falenderoj shumë për gjitha këtu përvojat që e ndatë me njëve. Pa indiret. Të ndëruar shikues, ju falemderit shumë juve për vëmendjen. Ishte një bised e ndjeshme, por në të njëjtën kohë edhe shumë rëndësishme për të trajtuar. Në fund të kësaj bisede, dua të falenderoj forumin ZFD, Asociacionin e Gazetarve, si dhe Televizionin Festina për realizimin e kësaj bisede.